Djepi thonë për me mund me binë për me binë për Mitrovicë. Edhe o thonë, Jo, të përsu për një kurban dhe me pre. Një kurban dhe me pre, më kthy pozita marrë. Më lutë për të. Për të. Tash e sa ku janë zhvillimet e njëjta, s'ka dilemë që qytetarët e Republikës së Kosovës presin sa më shpejt ndërtimin e institucioneve, edhe më besoj që dal nga dal po afrohet koha dhe besoj shumë shpejt Kosova do të ketë institucionet e veta, shpresoj. Limaj, sa shpejt? Shiqoni, shiqoni, si se subjekt politik e ka një agjendë vetën për të shteruar, si me thonë, model, alternativat e ndryshme. Ajo që është e qartë është që duhet të keni marrëveshje politike e cila do të jetë Kosovës institucionet, edhe në parlament edhe në qeveri. Besoj që secili subjekt politik e ka përgjegjësinë e vet. Ne si nismë në respekt të qytetarëve të Republikës së Kosovës, të votuesve tanë, kemi ofruar një mundësi mbi bazën e mundësive tona. Ideja për të qenë përgjegjshëm, për të qenë për të dhënë kontributin tonë në daljen e kësaj nga kjo krizë dhe sa më shpejt Kosova të ketë institucione të tjera. Jam i bindur që shumë shpejt, edhe e po them, vendi ynë do të ketë institucionet e veta.